gëzuar edhe këtë sukses. Pra, ke pasur mundësinë që ta njohësh nga afër zonjën Farije, natyrisht e gjithë Kosova e di historinë e saj, personalisht kam pasur rastin të intervistoj disa herë, është një gruaj e jashtëzakonshme absolutisht, edhe përshypja të gjithëve që e kemi njohur në formë të ndryshme nga afër është që portretizimi është tamam ashtu siç është zonja Farije, një grua shumë punëtore, por që është thënë edhe në shumë review nuk qesh shumë. Pra ka këtë barrën e mbijetesës, këtë vendosmërinë për të punuar dhe këtë e ke portretizuar në mënyrë më të mirë të mundshme. Po, faleminderit. Për mua ka qenë qysh e thash nder, po edhe përgjegjësi shumë e madhe se së pari rolet që kam luajt më herët në karrierë kanë qenë zakonisht vajzat moshësime, gratë moshësime, gra më urbane, gratë ditëve të sotme. E ma pastaj ta luash një grua si zonja Farije Hoti, e cila ka kalu në për shumë sfida në jetën e saj, është me të vërtet përgjegjësi shumë e madhe dhe ka qenë më zhdasht me punu me ekspresivitetin tim e minimalizu. Unë jam tip ekspresiv, tash këtu duhet me fol pak më kadale në këto intervistat online, se po lëviz fotografia, po unë qesë shumë e dur, flas me krejt shprehjen e ftyrës, kështu që më zhdasht, kogja shumë e punu me vetë vetën, me shprej shumë, po me shumë pak mimik, me shumë pak emocion, sepse kamerën e kam pasur gjithmonë shumë afër fytyrës. Edhe njëkohësisht dhimbjen e saj e kam kuptuar. Na jemi fëmijë që unë kam qenë tinejxher në kohën kur ka filluar lufta në Kosovë dhe jam rrit në 90-tat si gjenerata ime. Kështu që atë dhimbje që atë personazh e përcjell në film, atë dhimbje unë kam ndjerë në lëkurën time në një mënyrë tjetër, sepse mi ka kthyer kujtimet e mia të luftës, të kohës së okupimit kur prindët tonë kanë dalë prej punës, kur na i kanë ndarë shkollat, kur kemi përjetuar gaz Lëtësjels, kur kemi përjetu, kemi pa demonstrata e protestat dëshme. Kështu që e kam ndje, sincerisht, dhimbjen e saj, edhe njëkohësisht ne krejt jemi rrit prej nanave të forta, nanave punëtore, nanave vetmohuse, edhe kemi shumë shembuj para vetës, të fillu prej familjeve të ngushta e tutje, që me ditë qyshme e lujt qëndrimin e një gruje stoike, e cila është shumë e fort, njëtë në kohë është edhe shumë e ndishme, po nuk e shprehat të ndjeshmëri haptazi para të tjerve. Tani,